të nderuara media, qytetarë të vendit, qeveria e Kosovës duhet veproj si qeverie shtetit. Qytetarët kanë nevojë edhe për një euro, por nuk zihet asnjë problem me masat që zgjasin veç një muaj. Është shumë e vogël, shuma prej 100 euros që Albin Kurti të fshihet pas pafësisë së tij për të rishikuar buxhetin që do të mundsonte zgjidhje afatmeshme të krizës financiare të qytetarëve. Pra është e vogël kjo shumë që ai të fshihet dështimin e tij për rritjen ekonomike dhe për rritjen e pagave të gjithëve në Kosovë. Punësuarit në Kosovë ka nevojë për paga të një tërshme e të përhershme dhe qeveria e venit duhet që urgentisht të rrish pagat për gjitha kategorit. Ne propozojmë që paga minimale neto të jetë 370 euro, pagat nuk kanë leviz, pra nuk ka rritje të pagave me vite dhe çmimet janë rrit në vazhdimshi. Qeveria duhet që urgentisht të kaloj ligjin e pagave me rritje prej 33% pagave të gjitha shkemave pensionale. Është përballueshme për buxhetin e Kosovës, në analizën tonë pra, në mundësinë e parë për rishikim është e zbatueshme edhe sot. Qeveria duhet pra që të veproj pavonesh me e zbrit të vëshën për artikujt ushqimor, pra të imbrojmë qytetarët e pambrojtur, si dhe të heqë takshën për pagat 9370 euro, duhet që qysh sot të kaloj ligji për tërheqjen e mjeteve të trustit, pra të paktën 15%, dhe me njëherë dhe pavonesh duhet me u akthy pare qytetarëve për fakturat e fryra të energjisë ose rritjen e çmimit të energjisë. Tani, janë disa elemente që shpjegojnë. Ne kemi likuiditet, pra kash në Kosovë, rrëth 700 milion. Analiza jonë për rritjen e pagave, pra në sektorin publik, në tërsi edhe të gjitha skemave pensionale, është do të arrinte rrëth 240 milion tjera. Qeveria e Kosovës po vepran në sistemin lëmos, në intervenimin i hershëm, po që nuk i zgjidhet problemet në vazhdimësi dhe kërkesa jonë është pra kurtit e ligji pagave, rritja pagave 33%, pra gjitha pagave dhe skema pensionale, dhe një kosisht është pashtu, pra rritja pagës minimale neto në 370 euro. Ju faleminderit.